Qiftet po festojnë të gëzuar, pa e ditur se çfarë i pret. Kemi një mesazh! Të dashur Islander, ju lutem mblidhuni më njëherë tek rrethi i zjarrit. Serioze situata. O zot, o zot, Luana Vjollca është kaq pranë tyre dhe ata nuk e dinë. Mirëmbrëma! Si jeni? Sa të bukur që jeni keni bërë. Më njerë. Faleminderit Ilda. Ilda në fakt ka qenë vetëm nga goca që më ka dhënë komplimenta. Ju gocat e tjerë pse s'më keni dhënë, s'u mbyta duke ju lavdëruar sot. Jemi akoma kështu me wow. Mirë, dakor, pranohet, pranohet. Nuk më lejon të afrohem më afër, do doja të vi aty afër ti përshëndesja, më qëndra të përqendroj këtu. Si jeni një herë? Mirë. Shumë mirë, të gjithë. Ha? Na bëjëti. Faleminderit shumë. Tanë fillon emocionet. Po që po më dukeni më të bukur tani kështu mua. Sa aty në diell isha kështu. Kërkoj falje të gjithëve që isha kështu. Të kthejmë dhe kështu, dakor. Jeni shumë të bukur, jeni të papar, që keni afruar gjithë shumë. Salion gjithu dhe i qikë se je gogja e largë. Kam një pyetje. Ju të dy nuk që keni shumë të afruar, më gjitha të po janë nisë me pyetjet. Ka ndo një të dashuruar që në seri në parë? A bo shenë dhe erët? Akoma, shumë shpejt. Mirë, shumë shpejt, po qëfar s'ka ndodhur dhe i tani, më gjitha të, jalem kos, ndo një shqeqeri shumë të ngusht, Flasë edhe ndërmjet gocave, ndërmjet çunave. I love this girl. And I love this girl. Broja im. Okej, bukur. Unë erdha pa diskutim se doja t'ju përshëndesja, t'ju shija edhe një herë sa të mirë që jeni. Të sigurohesha që gjithçka shkoi mirë me sukses, se dua të bëj gjumin rahat, të ëmbël të flej, them, ja dolëm në fund me këtë Love Island Albania dhe patjetër që erdha edhe për një gjë tjetër. Para se të kaloj aty, dua t'i njoftoj të gjithë ata që po na ndjekin në këtë moment, që siç shihni këto të rinjt, edhe ju e keni ende mundsinë, se këta nuk e dinë që aplikimet vazhdojnë të jenë të hapura. Dhe konkurenca dita ditës mund bëhet edhe më e fortë. Tek linku zyrtar Love Island Albania në TV Klan mund vazhdoni të aplikoni, nuk do i lejmë shumë gjatë, kështu që nxitoni. Po edhe një pyetje tjetër, në një pak kënaqësi kemi patur? Pse mo? Pse? Plot, në keq kuptime. Në keq kuptime? Okej. Të pak të më tërgovi i sinqerë, se ka edhe disa që harrojnë që monitorojnë 24 orë dhe ne dëgjojmë gjithçka, shohim gjithçka. Megjithatë mos u keni merak se në Love Island Albania çdo pak kënaqësi zgjidhet shumë shpejt, kthejmë syt këtej nga tuneli ynë, vetëm kur t'na vi ndonjë konkurrent, konkurrente e re. Ka Sofiera e ke qef, ë? Se jo. Ugleni. Pas ka qef. Jo konkurrent. Për gjithësi, do më thënë. Oke, kuptova. Atëherë, unë erdha edhe që të plas bombën. E dinim. Dhe tjetë shumë interesant. Dhe jo bomb do si do. Një sex bomb. It's a girl. It's a girl. Po. It's a girl. Êshtë gos, edhe unë atë dhe ndoj. It's a girl. Erda t'ju them, që unë do t'jem konkurentja e rrëmë. Bëj shaka. Ikëme. Ikëme. Bëj shaka. Në fakt, ajo është një djallë. Jemi gati për hyrjen e re, sa ajo është gati? Gati. E dia. Zyrtarisht, kemi sex bombën e parë në Love Island Albania dhe ajo është... Arlindi! E Arlind, mirë se erdhe, si e? Mirë. Jam Arlind Gashi, 34 vjeç, jetoj në Gjermani dhe kam disa biznesit mija. Shokët e mi me quajnë Mr. Gentleman, se akshu jam. Zakoni im i keq është që unë nuk them do t'ja, baj shumë për të tjerët. Pika ime ma e dobët është dashuria se kam gjetë deri tani në jetë. Jam mbi një vit single edhe shpresoj të jetë viti fundit. Në Love Island, unë kërkoj shpirtin tim binjak. Partnerja ime ideale duhet jetë i qikë smart, liberale edhe përshtatë me mua një jetë. Exit do t'i thuja shif me syet dhe plas me zemër. Na një shi dhe këtë dhjeta, jam seksi besoj nantë, një nantë e isha.
kam trahtuar, po nuk jam krenar për këte. Gacmiri ma i keq që më kam bërë është djali keq Çakmak. Mami dhe babi më tha, para se ty që Love Island, trego vetë vetën edhe doja dalësh. Vajzave dhe djemve në Love Island doja thoja, let the show begin. Goca, si ju duke ta lindi? Shumë simpatik. Në pritshmërit, apo? Plimdit. Shumë mirë. Shi! Më përqen. Do pak të friksuar konkurenca? Jo, mirë se të vi. Mirë se të vi. Bukur fare. Alin, më le të të kujtoj që ke vetëm 24 orë kohë dhe më pas do duhet të zgjedhësh një nga vajzat. Vajza, praktikisht i bie që rrezikoni lojën e partnerit tuaj aktual, duke i lënë kështu beqar dhe duke rrezikuar eliminimin nga loja nga Love Island Albania. Mendoj që loja u bë çike fort tani. Ë? Arlind, ti je gati për eksperiencën tënde të re? Yes. Ju jeni gati për ta mirëpritur Arlindin? Po. O zot, çfarë shikimesh po shoh. Dhe un jam shumë gati që të shoh këtë program nesër dhe çdo ditë në TV Klan në 18:20, ndërkohë që me mua do shiheni të shtunën e ardhshme, sepse të dielën ja kemi lejuar pa diskutim transmetimin e futbollit të Shqipërisë me Polonin ekskluzivisht pa ashtu në TV Klan. Shumë surpriza, shumë sfida, çfarë do don deri nesër, jam e bindur kështu si shkaloi pritshmërit ky program i parë. Uroj shumë që të kemi kaluar pritshmërit edhe juve dashur miq, ju duam shumë, faleminderit që na keni pritur. Un po iki se duam të mpërzen këta me shikime, më thënë ik tash ti, ecë se duam të festojmë ne këtu. Erdhi koha për të dashuruar, një këshill nga un merren me qetësi. Këtu jeni, do të thonë, këtu brenda këtyre murëve. Ç'është kjo që natën e parë? Ajlin me qetësi. Natën e mirë. Natën e mirë.